Po, më dhe këtë takim me Shkumbinin edhe bisedum për shumë qka, sidomos performance si është bërë viral. Unë tash po të ndohem nga kjo fletushka, si ti them, nga kjo liber me pame të bugra nga ulqini joni dashur, sepse që fmi gjithmonë ka qenë vendi preferum për mua dhe nuk ka pas vetë që nuk kam shku e drejt ulqinit dhe kam kujtime të tepër të bukra atje dhe vazhdoj të kem kujtime të mira në ulqin. Do të flasim për ulqinin, po afrohemi drejt hapjes së sezonit, sigurisht me shumë knatësi du me i thanë mirë se na ke ardhë, nderuar, e kam këtu zotë Gzim Hajdinaga, i cili është drejtori i organizatës turistike të ulqinit. Hera të kalume jemi taku atje në ulqin, kësa here, falenderoj që gjithë e kone dhe herë dhe këtu në studio. Falenderit ju për kohën, në me thanë, shpërzoj rastin të ju përshëndes gjithë shikusit që na përqelin nga media juj. Normalisht, unë thëmë mirë se ju gjeta, par unë vinë shpinë time, ashtë Prishtina, qytet i shpirtit tim, i viteve studimeve, por edhe lidheve tjera që i kena familjarë dhe mbi gjitha miqësore dhe shoqërore. Ka marrë këto jo për të ba një marketing veçantë për ulqinin, sepse daj menden dhe jam i sigur në këte që thëmë, Kosova dhe qytetarët e Kosovës e njofin ulqinin jo ma pak se unë. Por me tepër ka marrë për një falënderim, normalisht gjithë Kosovës, gjithë qytetarëve dhe në veçanti medjeve të Kosovës, të cilët vjetë e kanë ba sezonin me të sukseshme në 20 vitet e fundit. Duke përcjell gjithë shka në kohë reale për ulqinin, sepse edhe vjetë në maj, jo ma pak se 30 shtëpi mediatike të Kosovës për sa ditë kanë qëndru në ulqin dhe direkt kanë përcjell gjithë atë qka me fanatizm dhe me shumë tradit ulqinakët përgatisin për musafirët. Kosova për ne është e shenjtë, jo vetëm për turizmin, sepse normalisht falë zotit dhe unë bjen mirë që ju keni potencial financiar për zgjedhje dhe adresa tjera, por më lejohet të të përdore dhe një fjali e cila ka bazament në këtë që thëmë. Ju vini në ulqinë dhe për shkak se doni në animoni ne ulqinakëve me financat. Pra ju vlerësoni ma mirë të shkuat, kaluat mirë në atë për të Adriatikut dhe që e ka jemi në ulqinë, por edhe një kësisht ata mjetët i agjoni dhe ti marim ne, sepse duke arë dhe nënë Prishtinë ju këthejmë. Kje ka një korespondencë financiare. Kje ka të mire në saj, në dy anë. Gjësësi, jam këtu për të juftu edhe njëherë, ju medjet e Kosovës. Po ku mësë marë në fund ulqinë gjitha ju bukuritë dhe gjitha ju mikëpritje që nuk është probleme e gjithë në një vend tjetër? Përsa i përket bukurisë, lejuat, në më thanë, si ulqinak, përdorë ate që me të vërtet natyra dhe Zoti ka qenë kavaler me ne, ka diçka të veçantë dhe një gëshëtim i gjitha vlereve të natyrës në një teritor aqë të vogël, por aqë të shtrejt dhe veçantë të thashtë si ulqini, por normalisht konkurenca është e madhe dhe duhet edhe dora njëriut. Absolutisht. Në këte dorët njëriut, mendoj se ulqinakët me tradit në turizmin, ditë e ditës janë duke forcu standardin e vetë dhe me atë standard që është me të vërtet i një klasët të njërë dhe me qmim të kapshim për shdo gjepë. Normalisht e vlene ja vjetra sa pare aqë muzikë, por ulqini me të vërtet është një adres për pushim veror që mund të japë drejt shdo familje për të qëndru disa ditë. Ka një vete atë kuruse, që është plajji me ranë jo ma pak se 13 plus 3 km, që është i veçantë. Janë plajje tjera gërore që tashma ju i dini, dhe plajji i grave i famshëm, edhe që ka një vete pjesën aja që është, dhe me thanë, shëruse për femrat që e përdorin për të qenë në atë plajsh. Bë gjitha, epiteti që ne e mamë të zhvite me rath, është qëteti Rinis, qëteti cili jeton 24 orë. Dhe vërën të vështë, nuk flenë kur. Nuk flenë kur. Nuk ashtë të letë, dhe këtu ashtë burje, dhe më në përëndëroj gjithë qytetarit e ulqinit, ata që merën direkt me turizmin, se një qytet me 22.000 banorë të akomodojnë dhe të jetë permanent në fornizim maksimum pa me mua zja për 200.000 turist, kja është një shka që e pak hapshme për njerë. Për reale. Për reale. Reale dhe mbi gjitha është qyteti me një qetë në malin e zitë qetë. Një familjar dhe në përgjësin e shkonë edhe për familjet, për fëmi tanë, në pushime e ka të runin shumë rahat
se ku do t'i jetë apo ku do t'jenë fëmijët e tyre deri në orët e herët mëngjesit. Është qytet ku më vërtet kur fillon sezoni turistik ty jam kështu pak më relax në bisedë, fillon edhe sezoni i atyre që nuk mendojnë mirë si na. E kuptueshme. Edhe ata si duket binë në klimën e butë të ulqinakëve dhe nuk mendon asgjë. Me vërtet nuk regjistruan probleme në qytetin tonë dhe se ne jemi mundu. Unë gjatë gjithë atyre herëve që kam qenë dhe që nuk kanë qenë të pakta kur në jetë, kam pas as problemin më të vogël, veç se të kratësive dhe shumë ta që i kam përjetu në atë qytet. Edhe gjithë kam menu që ku mu dashuru në ulqen qatë që më ka jetë një gjatë këndshme ulqini, kështët një dashni të veçante kam për ulqini. Ti se ke pasat fatë për shumë emrët njoftun. Po, e kam pas. E kan pasat, e i kanë kushtu edhe me kanë vjetër kalas tonë të ulqinit. Gjithsesi, unë jam i sigurt që Kosova do të qenojë rekord për Shqipëri vjet. E kam thënë dhe duhet ta përsërisë pa dashur të bëhem i mërzitshëm. Mund të shkojnë qytetari i Kosovës kudo dhe ambëlqinën e le për fund dhe se danë menden kur që të jetë në ulqin. Dhe nuk ka poshim për Kosovarin pa ulqini. Dhe me thënë kuptohem dhe se nuk ka kusht, gjithë nuk është e lidhun. Absolutisht. Por mendoj se një lidhje shpirtërore që është, është vërtet. Komunikimi që kene njeri me tjetërin dhe se thashi çdo qytetari Kosovës në ulqin dihet që në shtëpinë e tij. Janë këto komunikime, janë të lidhje të vjetra dhe se me të vërtet ne nuk mundohemi të mos dallojmë asnjë turist, janë gjithë barabartë, por për ne Kosova është e veçantë. E kemi një lidhje të veçantë. Ekziston ajo kimia që na bën me undi akoma më mirë atje. Po edhe ju jeni njerëz mjaft mikpritës, po jeni edhe shumë të qetë. Qështë është të mundshme kaq të qetë jeni? Se kemi nevoj, edhe na jemi në Shqiptarët e Kosovës, me aftushëm të qetë, jemi mirë, po ju e keni më të shprejur. Në përgjësi si kom jemi të qetë, normalisht kur na godet dikush di më brojt. Absolutisht, ajo. Por normalisht deti e bënd vetën. Po, absolutisht. Me t'jugët të detit klima, jemi me, dhe me thanë, më të qetë. Respekt për gjitha, për normalisht, ka një kultur dhe me thanë të mikë pritjes dhe të respektit për tjerët. E që nuk jam mohan asë kusht. Ulqini është qytet ku hapderë gjithmonë edhe për biznis për tjerët. Unë gëzohem dhe gjdo herë pa marë parasysh qoftë si gëzim dhe me thanë si qytetari thjesht i ulqinit qoftë në institucionet e ndryshme ku kam mbëllu dhe kam qenë, i kam ftu qytetarët e Kosovës, ata që kanë mundësi, të vinë, të hapin biznisin e vetë, të blejnë trullë pëse jo, dhe t'jenë pjesë e përgjithme edhe të ofertës turistike të ulqinit. Një numër i madh i bizneseve pra ushtrohet dhe veprimtarin e tyre e ushtrojnë qytetarët e Kosovës dhe besoj se me të vërtet nuk kanë hasë në asnjë penges dhe në barierë. Përsa i përket asaj pëse jam sot të, e thash edhe njën respekti ma i madh dhe falenderimi për ju, që ulqini nuk e harroni, por është ftes që me datën 30/1/2, ne praktikisht me 1 maj shpallim zyrtarisht të hapur sezonin verore, dhe se duke falënderuar dhe njerëzve të Kosovës, me Maj Festin të cilët e organizojnë për tash ne për opinionet e njoftën shokët tanë dhe miqtë e Bambus, do të ketë arktim pa parë në këto 4-5 ditë. Ne veçse kemi një program të hartuar, që është nga data 30 deri me datën 3, dhe mendoj se edhe është për 7 festa majit me vikendin para prak, pra janë 4 ditë që s'kemi angazhime të puna, dhe unë juftoj të jeni pjesë e këti aktiviteti të shpalljes zyrtare të sezonit, por edhe manifestimeve të shumë të kulturore që ne mundohemi edhe gjatë verës, mos të knaqeni ju vetëm me plazhet e bukra, me ditët me djelë, me restorantet e bukre, me muzikën, por edhe një jetë tepër të fortë kulturore në kalan e vjetë, për shemëll në ulqin për 30 ditë me radhë, kena skenën verore, është panajiri i librit, nëse me 24 maj, që edhe veç një reklam, do të kemi përsëri në ulqin, edicionin e radhës të klipeve me të njohëtën të muzikës shqiptare, e cila organizohet në bashkëpunim me Tiranën.
E që një me shumë knatësi do të mundohemi të jemi pjesë edhe të e hapjes së sezone, si normalisht, ashtu që shumë në mirë presin, si herët e kalume dhe kësa herë, anë që shumë në ka morë malë për uqinit, për vidit kalume së kemi qenë atje, të jemi prezent dhe kësa herë. Unë dhe që du me uru, siguresh, suksese dhe këtë vetë të keni të arrinë ato prishmëri që që keni pasë edhe vitin e kalume, mos më shumë. Ulqini e ditë gjithmonë asjedh risi, hotelet të shumë ta me çmime të ndryshme, që përshtatët çdo lloj kategorie e ka mundësi me shku me shiju Ulqinin për disa ditë me familjen e tyne. Po investohet vazhdimisht në Ulqin? Po investohet, ne lutemi dhe mendojmë që do të vinë edhe dita kur do të kemi investime të fuqishme. Mendoj se plazhit të madh që ju mua ta shënjifni mirë. Ulqinakët vetë kanë investu dhe kanë jetësu, të ashtë një numër të madhë të hoteleve, që janë të vogle private, por mendoj se në hapsiren e 13 km, neve nga duen një 3-4 generator të fëqishëm, rezortet të mirë, besoj se janë pjek kushtet, duhet me qenë pak edhe vetë kritik, ka njerë gjithmon kemi adresu fajn të i treti, por edhe ne Ulqinakët ka njerë ndoshta me këtë ndasi partijake, ndoshta edhe kemi ndalë pa këtë hapë. Besoj se lullet thonë qelin në pranverë, do të vinë dita që për investime në atë vend aq të bukur, ku duke rujtë traditën e vjetër, unë jam një prej tyre dhe si kryetari i komunës, kam qenë kundër ndërtimeve të larta të mëdha që mund të aprishin një traditë të vjetër qytetit, por në atë zonë, të plazhit të madh, ku ka mjaftu shumë hapësirë. Mund të lejon vetës një luksus dhe një kërkes të tilë. Besoj se shpejti do të fillojnë Ulqin investime që janë kështu të fuqishme dhe do të jenë brend i fuqishëm edhe për ofertën tonë më të madhe. Përsa i përket çmimeve, pra me standardet mira dhe njerë përkthejmë të çmimet, restorantet tonë janë matë lira se këto. Unë mram ka marë vonë Prishtinë dhe kam regjistru një ngritje të çmimeve, ma lirë ushqemi me peshtë mirë në Ulqin se sa një darka për një drek në Prishtinë. Kja një krasim, që ashtë i kapshëm për çdo cilin. Pra, Ulqini mundohet të jetë me standardet mire dhe me çmime konkuruse. Unë i gëzohem çdo sekunde që shteti jam Shqipëria e cënë pare me turizmin. Normalisht shati tërhe ka vektja, dhe normalisht domë që të kemi sezon të mirë. Vjetë edhe pse me Covidin, atëherë një vendim kemi pas, kemi qenë të hapër. Ta shti për fatë mirë i thame lam të mirë një të keqes. Besoj që kja keqe tjetra që është lufte në Ukrajin do të përfundojnë dhe nuk kam atë keqe sa aja, nuk do të dikojnë të na. Dhe se për sëri, në 7 orë kur të kalkulom me rezultatet, Kosova do të qenojnë përqinjen matë madhe pra qytetarët e Kosovës për Ulqinin. Dhe kjo pa dyshim do të realizohet, sepse e kemi pa dhe vitin e kalume ka qene njëta dhe jo vetëm vitin e kalume. Gjdo vetë të qytetarë të shumë, shqiptarë nga Kosova, janë pjesë e Ulqinit, si t'jenë shmit të tyre, bile ka dhe shumë prej tyre që kanë dhe prona atje. Po, shumë kanë prona, ne bësh me lejmru që me datën 3 dheri me datën 7, si organizatë turistike, por jo vetëm për edhe shumë hotelierë, do t'jemi në dy panajire, sepse Kosova është e madhe, po thëmë me pak ironi, por ndoshta dhe ka mirë kja që fërkuan dhe ka, dhe me thënë, angazhim njëre dhe atjetra palë, do të organizohen dy panajire turizmi në Prishtinë, dhe me të dy do të marim pjesë. I risi si vjetë është që do t'jenë prezent në këte dy panajire dhe qytete tjere të Malit Zi. Ne si Ulqin jemi koordinator dhe e kemi marë si organizatë bisi për që t'jemi koordinator për Kosovën, Shqipërin dhe Shkupin në Macedoni, pra në këte zonet Shqipëpolse, dhe bile në takimin që kam pas në zyret e organizatës nacionale, ku janë përnëncu që do t'vinë Tivari, Budvja, Tivati dhe Podgorica. Unë i thashë ju mirë se vini, sepse Kosova ju pret ashtë të hapon për shdo cilin, por të dini që me të vërtet një numër tash i qytetarëve të Kosovës ka fillu tjetë në Budve dhe në Tivat. Ne jemi marrë vesh me te se do është të mundën mërëna ditë të shkojnë atjetë, ndërsa në Ulqin do të akomodohen për dhe ditë tjera. Përveç kësoj, nga ke pru dëvaj të lirët këtu që e keni për merak.
ka shumë gjana të bukra ulqimi, po njërë prej tyre është voj, që kultivani, e keni traditë dhe nuk ka më mirë se me përdorë një vajt I cili bëhet prej shqiptarëve tanë në ulqinë. Po, jo dini që e vjetra për vajnë në linje, thonë që është langu I artë. Po. Normalisht ka shumë prodhues në ulqinë, unë I falenderoj për punën që I bajnë. Ashtë edhe kjo një ofertë, një brend I ulqinit. Unë I kam marrë disa për prodhuesve, unë ishën më ngjesë edhe në media tjera. Musafir do të vazhdoj të jemë deri në mbrëmje. Po. Dhe se gjatë aktiviteteve të majit, ne kemi planifikuar që në shëtitoren e plazhit të vogël do të jetë panajera apo bazar I prodhuesve të vaj dhe prodhimeve nga voj ulirit. Kështu që do të kenë mundësi turistët, musafirët, edhe të shijojnë këto prodhime, por edhe pse jo të blejnë këte vaj I cili me të vërtet jo çdo kund mund të gjehet. Është ekstra virgjin, është me të vërtet I klasës të lartë, dhe se e kam sjellë edhe për arsye se në restorantet tona, në gatimin e gjellave tona përdoret ky vaj I cili tashmë është edhe I shërushëm, për shërim që shërben. Kena mundësi me gjithë një vajtë të tilë në Prishtinë, apo ende nuk është nuk e gjithë? Kjo është pytje e mirë dhe ndoshta se kena mendu këtë drejtim. Ma heret kemi mendu për me hapë një zyre të turizmit, e turizmit për ulqinin, për informacion permanent për ditor, po pse jo që edhe një thirje nga mediat e Kosovës dhe do tjetë një propozim që ndoshta prodhusit e vajit të ulqinit dhe prodhimeve nga voj I ullirit, të kemi edhe në Kosovë. Një dyqan të kemi në Kosovë të bleret. Por ka edhe një tjetër. Falë infrastrukturës rrugore, dhe tashma jena shumë afer njëri me tjetërin. E vërtet. Mund vjetë shumë shpejt. Unë pa pas pengesa dhe pa dash me undar dje për 3 ore 45 minuta kam rritë në Prishtinë. Por pse jo, mund të hapet. Mund të hapet edhe një dyqan. Po mund të bëhet edhe tjetra, të vizitohet ulqini edhe të vizitohen edhe vreshtat dhe shumë ta që gjinë në atje. Do është të ma mirë është vijet. Definitivisht. Ardhë me marë vajin, po. Hatë edhe një drekë e peshkut edhe restorantet kanë. Ka është të zënë edhe plajën atje. Edhe plajën në krejtë tjera. Edhe më bukur. Që gjithsesi një ftesë gjithve atyne që kanë mundësi dhe kanë kohën, të bashkohen me ne që zyrtarisht zbashkot me ata që sezonin tonë turistike verore e bajnë gjithmonë të mirë, e është Kosova, pra për 3-4 ditë mirë se vini në qytetin e juj e që është Ulqini. Mirë se do t'ju gjejmë e që do t'vi me shumë knaci. Unë du me të falendru dhe njerë për thonë që gjejtë mundësin edhe erdhe të na vizitosh e të jesh pjesë e një kave prej shpisë, për gjithë të shikua se tonë që I kemi të shumë në numër e mësën shumë ti në diasporën tonë, e cilët me shumë dashni vinë në Kosovë, përveç Kosovës vinë edhe në Ulqin. Faleminderit edhe ju për kohën, por që edhe unë dhe me thanë me inspirove për këte, një përshëndetje e madhe për diasporin, për vllaznët dhe motrat që janë jashtë. Ata janë me vërtet një shtyllë kryesore dhe Ulqini I shërben atyre për adres takimi. Ka shumë që me familjarët e vetë të kohën në Ulqin. Është një pik takimi. Pik takimi dhe kthehen mrapa dhe kryjnë pushime të dy palit. Faleminderit gjithsesi dhe mirashe. Knaçia është e jona e të fola me banulqinin shumë derisa të vim ne andaj ta vizitojmë vetë për shefin tonë atje.